Në fakt, televizioni ORA News shënon sot 16 vjetorin e nisjes të transmetimeve. Ishte 31 janari vitit 2007, kur u përshëndetëm për herë të parë me një premtim, të parët për lajmin e fundit, slogan që nisi dhe vijon një traditë dhe sfidë për një televizion për të gjithë njerëzit. Tashmë pas 16 vitesh jemi një realitet i pandryshueshëm dhe zgjedhja e parë në shtëpinë e çdo shqiptari, një dritare e profesionalizmit dhe vërtetësie. Dhe ashtu si çdo shqiptar, edhe ORA News është përballur me këtë betejë për të vërtetën dhe me presione dhe masa të padrejta. Por mbetemi të palëkundur me bindjen tonë se drejtësia do të bëhet, jo vetëm për ne, për të gjithë. Pas 16 vitesh, jemi krenar që ja kemi dalë të vëmë profesionalizmin dhe parimet e gazetaris mbi kohët e vështira të lajmit të rem. ORA News është sot kanali debatit të vërtet, pa makjazhe, është kanali emrave të mëdhenj, i lajmeve të sakta, informacionit të vërtet. Kjo është pesha e përgjithsisë që ORA News është krenare që e mban çdo ditë. Përgjatë ditës në studion e lajmeve do të kemi të ftuar e gazetar dhe drejtues të televizionit ndër vite, sikurse edhe ekspert për të diskutuar për këtë moment të rëndësishëm në historinë tonë dhe sfidat e medias në Shqipëri.